Jo vetëm raporti i fundit i Departamentit Amerikan të Shtetit, por edhe vetë drejtoria e parandalim pastrimit të parave dhe SPAC-u kanë deklaruar në parlament se me sektorin e ndërtimit të pallateve, kullave, resorteve dhe vilave në Shqipëri realizohet krimi i pastrimit të miliardave që sigurohen nga veprimtari kriminale. Bosët e ndërtimit Deli Orgji, Armand Lilo dhe Fatmir Xhafaj, Fusha, Salilari, Luan Bregasi, Dulaku, Maltezia, Bazi, Doshi, Latkosta, Sulaj, Mulaj, Ulaj, Gjikuria, Dodoçi, Luras e të tjerë për të qitur objektet përdorin si mask disa agjenci sekseret krijuara prej tyre, një prej cilave është Centri 21. Kjo kompani reklamohet si transparente dhe serioze, por në fakt është fasada e një rrjeti firmash dhe individësh misterioz që veprojnë në logon Centri 21 dhe pronarët e tyre ndryshojnë emrat dhe shpesh shfaqen me logo të ndryshme. Punonjësit e deklaruar në faqen zyrtare të kësaj firme si shefa dhe agent nuk figurojnë fare në tatime, madje i vetë shpalluri drejtori Centri 21 Dritan Leka dhe tre vartës të tij. Figurojnë punonjës të firmës CPM International SHPK, ndërsa shefja A. Mahmutaj figuron shefe sektori në drejtorinë e qerë dhe kopshteve të Tiranës. Firma CPM International SHPK e krijuar në muajin gusht 2016 nga Dritan Leka që deklarohet CEO i firmës Centri 21 dhe nga Jonian Antoni që deklarohet si përmarës i kësaj firme, ka si aktivitet biznesi organizimin e eventeve, si panaire, balo, dasma, bankete, konferenca, konsulenca financiare deri reklama me media. Ndërsa themeluesit e vërtet të firmës Centri 21, që sekserizon shitjen e apartamenteve, dyqaneve dhe vilave që ndërtojnë oligarkët, politikanët dhe trafikantët, janë vëllezërit Florian dhe Fisnik Haçkaj me shtetësi gjermane dhe miq të ngushtë të presidentit Ilir Meta, të kryeministrit Rama dhe ish-kryeministrit Pandeli Majko. Kjo firmë figuron e krijuar më 4 janar 2021 me emrin Centri 21 Astoria, por pas një muaji më një shkurt 2021 i është ndryshuar emri në Astoria Real Estate SHPK, ndërsa publikisht vepron me logon Centri 21 me CEO Dritan Leka, ndërkohë që në tatime janë Jonian Antoni me pag 50.000 lekë si sipërmarrës dhe pronari i saj Fisnik Haçkaj si drejtor shitësh. Në tatime firma Centri 21 Astoria nuk ka fare bilanc, ndërkohë që si pas reklamimit të saj, ka shitur 1138 apartamente, dyqane, vila, troje, toka e madje edhe 7 palate komplet, ndërsa firma CPM International SHPK që vepron si Centri 21, reklamon shitjen e 2200 pasurive, por deklaron fitim vetëm 1.2 milion lek për vitin 2016 dhe asnjë bilanc në tatime për vitet 2017-2021. Për informacion drejtuar SPAC-ut në vijim do të japim përgjigje me fakte konkrete këtyre 6 pyetjeve. Përse tatimet nuk i kërkojnë bilanca e këtyre dy firmave që veprojnë me një logo si biznesi shitjes së pasurive të paluajtshme? Si maskohen parat e pista duke falsifikuar letrat e të ardhurave reale me numër objektesh dhe çmime fiktive që ndërtuesit oligark, politikanë, trafikant nxjerrin nga shitjet e pasurive të paluajtshme, nga cilët ndërtues trafikant e politikan po përdoret Centri 21 si centrifug lavatriçe e parash në ndërtim? Për çfarë motive shefat e drejtorisë së parandalim pastrimit parave të pista e SPAC-ut nuk veprojnë ndaj Centri 21, pa çka se kanë gjithmonë informacionin policor tatimore të shish. Si e përdor këtë agjenci inspektorati i deklarimit të pasurive dhe ndërtuesit për të justifikuar dhe fshehur pasuritë e politikanëve, ministrave, zyrtarëve të drejtësisë, drejtorëve, kryebashkiakëve dhe ambasadorëve? Cila është agjencia kryesore e sigurimeve dhe tre noterët me të cilët bashkëpunohet për këtë skem lavatriçe? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.